Kush? Realitetin, pa i noti, E, a ja keni nu, veç një moment, a keni vrejt, A ki po bela a që keni që vrejt një fakt për Ludon? Vrejt bela. Sa here që u konë, do me thonë, dita e prime-it, që Ludo u konë nominim, ose veç ka pas prime, Ludo nuk e ka nxjerr një zo prej goje. Tash ka shku në finale, nuk ka emocione. Unë se kam nxjerr asnjë zo prej goje? Ditën e prime-it jo. Ndimesh me sa sen kënaqesh. Ditën e prime-it jo. Po do t'ja Kënaqet Besuani, Po, zemra ai jam po po fol ti e pis tina, ti, tina, tu ai baj po, gore, ai po fol ti po vjen në të Ju luta popullin dashur, për finale, jo për ty. Ti ti çka po? Unë s'u kam thënë sen. Ta. Çka po ju dje? S'u kam thënë sen, ty jam ka Ky thënë. po më përkrah, se ky çka po di, po t'jap ndaj Ti për përkrah dhe ti për përkrah Jo, ti kam. bo, Ti ti për po përkrah du si motrën shaj tonë, për gjelozie, përkrah si Klotin, ina. Lëndrimin. Qa do ko? A të thonë ai sen? Motra jote për përkrah Lëndrimin. Unë nuk jam çu. Po motra jote për përkrah Lëndrimin. Unë nuk jam çu me dhënë e kqyr në Populli dashur, ju luta, veç votoni realitetin. Faleminderit Ludo. Votoni edhe Arditin se ka qenë super humorist, artist dhe na ka bo shumë hajgare dhe besoj se do hajgaret këtu i mungojnë këtij edicioni. Qysh?